Përndryshe t'ju tregoj dhuratat i keni atje humsi edhe kush fiton edhe kush humb. Veturat i keni nga Vardemi, ai që fiton ekipi, ndërsa nga Frutex i keni dresat e kombëtares. Gati jemi apo? E presim countdownin. Le të filloj raundi i parë, sfida Oriku kundër Alzanit. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ka filluar raundi i parë, shohim kush do të jetë më i aftë, Oriku apo Alzani. Në këtë një minutë kohë, cili do të shënoj më shumë. Vazhdoni me lojën tërë kohën, i keni edhe 45 sekonda, mos luani me këmbë. Alzan, afroju pak. Ndihmoni, ndihmoni ekipin. Gol, goli, gol. Vazhdo, Rik. Vazhdo, Rik. Shënon Alzani, shohim a do të arrijë të barazoj Oriku. Edhe 22-3 sekonda Orik. Vazhdojeni lojën. Ja, Alzani shumë afër të shënoj edhe njëherë. I afrohemi 10 sekundave të fundit, 9, 8, E barazoj Oriku në sekondat e fundit. 1-1 jeni. Tani raundi i dytë. Bravo Orik, sekondat e fundit si basketi i fundit që.